Und jetzt wollen wir im Krasnischen Gallope, im Valle de Luftas, der umstrichenen Tor des Kosovs. Dhe është pak të folje për komisionin qeveritare për ata hajna të njëspeja ti muj Belashevcet e ata ran hajna të të pështër. Dosja ime është në prokurori isha në bërg pasi më këtheja për Francën në kofi në Mërin unë bërgosen në gjoja se këmë kërstë në vogim velion ju ato është në kërstënime. Me liraj prokuroria e të kisha pos dëshira e prokurori me mujt me paket VDE që 10 vite bëj terapi në Francë. Komisioni qeveritar në Kosovë është shumë e mesëm se kë Francë. Franca më ka më 50% kërse në Kosovë me kanë refuzu krejt me kërsh më ue s'pë bënd, me dollë me vra s'pë bënd drejten të më hujnë. Depresioni, gjithkush e diçka është. Mënë më bëhë me keqja. Me ta pisa me thmi tyne, mënë më bëhë shumë keq. Ju kanë dhonë status invalidit, mas lufte i ka shoko, ka plagos shokën, se i ka prim bes. Shokët e ka plagos, tash është invalid. Ka shumë e shumë tjerë që në invalid që s'meritojnë heqë. Po prokuroria kam ju hiktu një dosje me shyrë krejt dosjet e mjekësis. Cëlla dosje është aja që bënë dhe cëlla dosje është aja që nuk bënë. Komisioni qeveritare. Me atë muj bëllat sjefëtën. Me atë muj hajnin me që hajnë. Shkur të dollën e. Dëshmetarë dhe në gjikatë edhe gjithë kënë se jenë të manipulu me invalid luftës. Muë personal, Franca më ka unë 50%. Dosja jam e mjekësis është këtë prokurorinë e Kosovës, prokurorinë e shtetet. Edhe është dokument frances, më ka unë 50% ata më kanë refuzue. Me 28 mars, 1999, jëmë himi tërhjesh familje më gujefce. Jëmë konë Durici edhe Lugaliu, ato jëmë plagosën dorë, jëmë plagosën dorë, jëmë plagosën këto, jëmë plagosën edhe në komë. Një kam po komisioni këtu edhe është krejt e lasha që këta këtu s'pinjë gjenë asë nuk ju interesën e kështu që kësha posë dëshirë këtë farhajnije këto manipulime me nalë dikush se është e tepër edhe më stehon mundin tënë se nuk i knaq mundi jonë. Me 28 mars nuk mujta me tërhosh familjen Bugojevse ato plagosa. Me 29 mars 1999 i kom tërhjesh për qendrës në Bugojev 300 familje në zem veselin nga Dumnica i plagosën 4 vena së dështë të rështerën e policinë Bugojeves e kështu që tonë të gjithje njetë. Por mu nuk më në vlerësue asaj Belashevci, aj Farhajni, as Kërkushiq, zënë e lopët e din, komandant Lata, dhe, komandant Rimi, dhe, edhe qdo ështore din, Katona, Fatmir Bloca, Bujori, Flerim Statufci, edhim për rastën e Bugujezi, kërim himi i tërhi, shumë ështore din, mos të përmene me emna kretë, por këtë vëdhe e bona për Komisionin Qeveritar nera ju rritë aty në që më kanë refuzue.